duhet na flasin ne qytetarëve. Ne jemi të lodhur duke ndëgjuar Edi Rama. Nëse PD-ja mendon se nuk e din qytetarët se kush është Edi Rama dhe ju harxhoni kohë duke na shpjeguar kush Edi Rama, e duke shpjeguar kot. Po të flasësh me, po ta them sinqerisht, me njeriu më thjesht, rrojën e parkimit tek lagja ku parkoj makinën, kur flet me to ai flet më mirë se juve kundër Edi Ramës, se thot dhe emra oligarkës ju si thoni dot. Ju na thon njëtën gjë. Çështja është, ju jeni politikan. Donacioni diku apo ju jeni si roja parkimit tim, që ka të njëjtin nivel komunikimi. Unë bie shumë dakord me të gjitha pikat që thua. To kanë qenë diferencat e mia më të mëdha me Zotin Basha. Kam qenë gjithmonë që opozita duhet të rrisë kapitalet njerëzore, programin dhe alternativën dhe jo vetëm denoncimin, po nuk jetojmë në atë situatë sot. Unë si një i ri dua garanci që në 14 maj do jem në zgjedhje. Në zgjedhje me komisionerët e Partisë Demokratike. Në zgjedhje dhe kush na jep në garancinë që në 6 mars ta nuk na bëjnë me procedurë një autogol tjetër. Po kam një pyetje për ty. Po shumë e rëndësishme. Ju mbani përgjegjësi pak për 16 Marsin? Ja keni bërë pak vete se sa kam unë faje se e zon Tim Alibej. 6 Mars. Po pra, unë jam votuesi. Nuk e kam unë problemi se ti e zon Alibej dhe me Bashën. Unë vetë sekond, i hyra një grup. Se edhe ky problem ka edhe po pra. Që bëri një KUV që ndoqi gjithë rrugën ligjore. Unë e kuptoj. Dhe nuk po japin rrugën ligjore. Unë kam një pyetje. Pse nuk i vini ti bëni presion ju Alibej dhe Bardhi? Aty është në gjykat. Pse jo? Është në gjykat. Alibej nuk munduan bëjnë negociat. Presion nuk i bëjnë Alibej. Atë bëjnë gjykatës par. Bie pastaj bëjmë grupi armatosur mafioz. Ju pra jo ti po thua që ju po i bëni presion Edi Ramës edhe të gjithëve që ju ndihmojnë. Po se ti marr një vendim gjykatë që duhet të regjistrohemi. Ai mund ta shtyj gjyqin 70 vjet. Po pra, po them diçka. 70 vjet. Po them diçka tjetër. Edi Rama është kundërshtar. Edi Rama është kundërshtar i uar politik. Jo, është uzurpusi i vulës. Më dëgjoj vetëm një sekond. Më dëgjoj sekond. Jo, nuk është kështu. Po si jo? Po ja ta shpjegoj, po më dëgjoj një minutë, po më lë të flas. Edi Rama është kundërshtar i politik. Ai ka shfrytzuar një konflikt tuaj dhe po e përfiton. Dhe i po bën presion gjykatës se mos ja u japi. Ndërkohë këtu ke Alibejn, i cili është ai që ka çuar çështën gjykatës po ja u jep. Do ta tërheqë ai. Po ky pse se tërheq? Ja bind Alibejn nun. Kap tjetrin ai. Ja bind tjetrin. Kap tjetrin. Po këta e shkelin ligjin me dy këmbë. Nuk do të duan ne këta. E kishim punë ato që thonë do ik dalim demonstrat. Po pra, po çështë. Si? E kishim njeriun këtu do të dalim. Po do të merreni me ta. Jo, nuk merrem me ta. Ne u morëm me ta, duhet merreni. Ne u morëm me gjykatë. Duhet merreni me ta. Ne u morëm me provat. Ne u morëm me firmat. Kemi bërë 3 muaj firma delegatësh, për çfarë i bëm ato? I bie na rrezoj. U futën në 6 mars në zgjedhje patjetër, pa vendim gjykate, si komplet formacion edi, jo i Partisë Demokratike. E di ku është pyetja ndryrja se jam minit kuptoj. Jo, jam dakord me gjithë pikat e Britanit. Po jo, po totalisht për të shkuar më tej. Shiko. Erën e kaluar se jam minit tha në emisionin ton këtu që të rinjtë PD sillen si grup e zjarri. E dëgjoj. Metaforike. Nuk sillin ide, nuk sillin frymë të re. Kanë sjellur ide, po s'janë fokusuar njerëzit. Jo, ndoshta i keni ide dorë. Jo, më kemi publikuar. Po s'ju lën. Kemi publikuar ne, po nuk fokusojmë media. Jo, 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 jo. Jo, nuk është. Po bën interes. Jo, më të media, hajde kur duash të un. Po për bën. Dakor. Hajde thuaj. Emisioni ti e vi un shpalos si program. Hajde thuaj, po ka një problem. Ka një problem. Që njerëzit që kanë atë që quhet pushteti bazik në pas marjes partisë Lulbashës, janë ata që ishin, aty ne nuk shikojmë njerëz të rinj. Nuk shikojmë, o, kur, ti mendon se unë kam në një interes, këta them këte, se duhet vi unë, ja. Po ka disa njerëz të rinj, pse nuk ka njerëz të rinj? Po kush për shumë? Doktor Ilir Ali Mehmeti, nuk është i ri? Grigels Muçollari, së është i ri? Unë si jam i ri? 3-4 emra të rinj, nuk se janë të rinj? Ju nuk keni... Jo, unë nuk jam të forumi, Grigels është partitën. Ska qënë fare në këtë formacionin e 5 viteve. Doktor Ali Mehmeti... Po të rinja në... Se edhe në shkem politike edhe në moshë disa. Po nuk është tjeshtë emra, se më këtë emra të rinjë qështë edhe tjilë. Ju përshëm që në takim... Ju tani përshëm më këshin takim e Zotin Berisha para disa ditësh. Po. Erdi Zotin Berisha, foli 30 minuta, ju do artë rokitët dhe iku. Po shumë. Qa rinjë është kjo? Si problemi ka? Pa bërë si pyetje, pa kritikuar, pa thënë ku bëvemi, pa bërë diskutim. Kështu shënim. I kemi bërë në pyetje. Jo, po sku i bë pyetje. Ju Eduard Rokis. Pra Zoti Berisha fli. Zoti Berisha ka bërë atë. Pra Zoti Berisha flisa ju Eduard Rokisit. Entuziazëm i madh. Sa tha revolucion, entuziazëm i madh. Kjo është rinia? Atë duan për momentin tani të. Po kush do atë? Të rinë duan atë gjë. I ke parë trinkë bllokut se çfarë duan? Sepse juve duhet të rinë të rinë. Atë duan atë aksion politik. Po pra, po ju që ne tym zgjedhje. Po qëllimi i forumit rinor është të tërheqë të rinë të tjerë. Po më jo qëllimi i forumit rinor është të krijojë aksion politik, program politik, e gjithçka tjetër, dhe kushdo që ka filozofinë e njëjtë me ne, do të rriqet. Unë nuk mund të bëhem kuler që kur në Shqipëri kanë vetë rinj që po jipin gomone.
Un po, kam vendosur cilin tagër dua të tërheq, do të tërheq gjithë rinë që kam probleme. Jo gjithë të rinë që duam shohim mua sa i bukur e sa interesant jam. Dua të rinë që kam probleme, të vinë të kenë një forum ku mund të shfryjnë gjithë natën dhe të cilën. Dhe ti mendon që të rinë që kanë probleme duan të vinë turën me sallë, ndëgjon rëdhësinë e partisë, duart rrokasën e tikën. Kjo mendon ti, të rinë. Sepse ne jemi vetëm alternativë që mund ta përmbush. Qose ti mendon që të rinë duan të ndëgjojnë rëdhësinë 30 minuta, të flasin, mos kanë mundësi të komunikojnë, të diskutojnë, ndajnë ide. Ora, të rinë duan shumë gjëra. Suksese. Ne duam ta trimë tani. Dakor? Okej. Unë mendoj se ju. Festa e dualitetit si bëhet këtu. Jo, mos i po mos shiko. Mosha dhe nuk i duam. Shiko. Sepse e ndjen veten shumë kështu jo, me ngjyra jetën. Shikoj, ka një problem. Kam të rinj që më vërtet shumë probleme të Shqipërisë. Jo, shikoj, ka një problem. Kjo që thu për dualitetin nuk ka ne vlerë sepse edhe ke forumi juaj ka nga ata që janë të pasur, kanë me makina të shtrenjta dhe edhe ke Dua Lipa. Jo, pra, nëse ti më thua mua që ke forumi juaj jeni ca të varfër. Jo, se kam për varfërinë. Po tani ti këtë po thua që ata që vënë ke Dua Lipa dhe këtë vërtet. Ç'është është e tillë? Po sepse tani un duhet të bëj një forum që është koncert. Nuk po të dëgjoj kushtam. Ja pra mbaroj. Unë mendoj që forumi rinor është një organizata e cila ka për detyrë të takoj të rinë dhe të bindi, të ngjalli pasionin për politikën të rinjve. Ku e dini që t'ju flasi për ekonominë e tregut, për lirinë. Ku e dini që ne s'po e bëjmë këtë? Të mbështesë karrierat e tyre, të mbështesë gjitha gjërat. Po e bëjmë gjithë këtë gjë. Po ku e di unë nuk e di, po unë shoh vetëm këtë duhet politikë. A vetë jo politikë është protesta. Po se mbetjet vin vetëm protesta. Po shoh para 4 ditësh ju ishit në 5 vende thatë burg. Burg e ministria, burg e bashkia, burg aty. Unë mendoj që rinia, që ta të rinjë, këshilla ime ju e dini vetë, sepse ju ndoshta e dini vetë. Unë mendoj që rinia ka nevojë për një gjuhë tjetër, të rinjt më të rinjt. Ja, më ishin në para një javë trajnim me kasin, s'vin mediat kur jemi në trajnim me kasin, s'vin media kur jemi trajnim me Westminster. S'vin mediat kur ne kemi një lektor. S'vin më vëlla. Nuk ka rëndësi të media, më ne i bëjmë, ju s'vini. Vetëm në rast që vin mediat, vin kur ka protestë. Nuk ka detyrë të vinë mediat. Ore, edhe një herë. Nuk ka detyrë mediat të vinë nga mbrapa. E ke ditë për detyrë? E ke ditë për detyrë të rinj të rinj. Do, nëse ti je duke të rëngjur të rinj, po vinë nga po të shtohen radhët e të rinjve, janë rregull ti mos dëgjoj mua. Mos dëgjoj mua. Nëse ke rinj me vete, mua mos ngjosh unë afuskot. Kapilare në terren. Kapilare në rregull. Takuar çdo njerëz. Vazhdoni për rregull. Edhe duke rritur radhë. Okej, dakor. Mëngjeri. Okej. Jo, nëse ju mendoni që ti shikon më nga jashtë probleme dhe mund të jesh më i ftohtë. Me trajnime dhe me gjëra arrini një sukses, kjo është tjetër gjë. Sa po më utoroj vëmendja për atë gjë. Okej. Pyetja që ju bëri zoti Rakipi pak më parë ka një përgjigje tjetër nga ajo që dha ti. Partia Demokratike është po ajo që ka qenë, nuk ka ndryshuar. Pse më nuk kanë ndryshuar Partia Demokratike? Partia Demokratike ka disa departamente fantastike, njerëz profesionista që po marrin kohën e dur për të politizuar dhe dalin në skenë. Kushte të tjera. Si do i nxjerrim? Do i nxjerrim kështu. Në kushte të tjera do flisë edhe unë më fort se kaq. Dakor. Tani, ajo që po të them është oferta që ju i afroni shoqërisë shqiptare vjen nga 32 vjet më të shkuar. Pse është zoti Berisha? Zoti Berisha, zoti Berisha në politik padyshim rrallë gjen rival. Ke ju jo e jo, po rrallë gjen një të dytë si ai. Por unë po ju them që ai mund të ishte shumë më pak i dobishëm, qoftë edhe për partinë tuaj, edhe për ballë jush. E di për një arsye. Ju vërtet nuk keni bërë punët e mëdha që besoni se ka bërë doktori në këto 30 vjet, po ju nuk keni asnjë nga mëkatet e doktorit. Patjetër. Dhe kjo është karta me të cilën ju mund të imponoheni shoqërisë shqiptare. Doktori shpreson që të mos ndryshojë shprehje e vjetër që thon, që gjeli i vjetër e bën supën më të mirë. Jo. Demokracia ka lëvizje. Po Lenzi, po ka një problem tjetër aty. Dhe oferta që ju afroni, radikalizimi edhe në një popull të deprimuar siç jemi ne, të stresuar në këtë luftë që po bëhet gjithmonë më vështirë për mbijetesë. Oferta juaj vazhdon të mungojë. Burg, thonë ju, po nuk është burgu zgjidhje. Dhe kështë gjithë element të shumë shumë. Ka... Që ishin pak banare, burg brother. Këthë një përgjigje kërë bashkjaku të Tiranës. Nëse dakord, të gjitha këto po... Që e përmëndi atë? Jo, për kërë bashkjaku të nuk është e bënd punë më të mira. E përmëndi dhe jakë shkërë një e monet. Ska një problem, dhe ishte situata, vipat po shkojnë burg. Vetëm këte javë kanë shkuar 3-4. Janë dhe ca ndyrë spaku. Atëhere...